Kështu që të lypmi fantazmën dhe ta presmi me sikur Babadimrin që e kena prit për vitin e ri, pe presmi fantazmën mas vitit të ri. Oj fantazm! Të dashur miq, lajmi bombastik sonte fantazma e bërë në Prishtinë dhe në Kosovë lajm bombastik. Ajo sot pritet të vi çdo moment tek Newborni në Prishtinë. Kështu që të lypmi fantazmën dhe ta presmi me sikur Babadimrin që e kena prit për vitin e ri, pe presmi fantazmën mas vitit të ri. Oj fantazm! Fantazm! Zik! Jeso! Fantaz! Oj fantaz! Alo! Oj fantazm, oj fantazm, ku je, ku ke shku? Oj fantazm, oj fantazm, ku je, ku ke shku? Unë po të pres, unë po të pres, ty e me taku. Unë po të pres, unë po të pres, ty e me taku. Oj fantazm, oj fantazm, ti që i tranove. Oj fantazm, oj fantazm, ti kur s'm takove. Hajde, hajde, t'hypmi ma nalt, edhe ta këshyrmi se mos është që ka nalt. Valla më duket që ka nalt ka mu kanë. Oj fantazm, oj fantazm, ti ku ke shku? Oj fantazm, oj fantazm, po du me taku. Vallahi, oj fantazm, fantazm. Ja, s'te kë ka garant fantazmën, e ka zanë gjumi, ka harru me dal, që i tranoj me gra, me fmi, me ka kreti i tranoj fantazma. E, ja s'te këka, as këto s'te këka, fantazm, oj fantazm, tazi, shkurti, pjaloni shkurti i mes, fantazm, po, fant, shkurt shqip, fani, oj fani, taza, fani taza, ku joj fantaz, oj fantazm, dil, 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 që te pula kryet, se të hangër huti, që te pula kryet, se po du më të po, oj fantazma bukur, oh, nuk e di ku je, ma, ja, njerëz, do këtë s'te këka, këka veç një ëndër e dikuj, e ndreshme ChatGPT, për mu e për ty, më na shashtris.